Po, do të veçoj poezinë kushtuar nënës së dëshmorit. E në këtë rast, ja kum kushtu vjerës, nënës Selverit. 12 vite radha zi malkoj, gurin fushën e ty o mal. Nga Zoti lutjet i drejtoj, që të më falë një djalë. Pas 12 vitesh në kërkim, Zoti madh më gëzoj edhe preherin tim. Me një djalë u gëzova, emrin Selveria vendosa. Shpejt u rrit e trimi nënës, mori rrugën e drejtësisë, zgjodhi dritën për Kosovën e për popullin zgjodhi lirin. Ishe në mërgim biri nënës, nëna shumë isha përmalluar, por jam krenare biri em, që lirin në Kosovë keni pru. Nga dhuna egër serbe, nëna varosa të motrën me 26 maj, pastaj kalova dhe kufirin, me shpresë që do ta shohti mbir. Por trimit kishte marrë rrugën që do ta zgjedhte çdo shqiptar, për motrën në front kishte dëgjuar, e tha me vete ma ban halal nan. Nën shkreta, me 26 maj varosa ti me bi, me 31 maj zbritën trimat nga mali. Nëna po priste lajm të mirë, por çlirimtarët ju drejtuan, sa trime kishe pasur në loke djalin. Nëna mbetet e shtangur, dhe me sy po vështronte, nga Zoti lutjet i drejtoj, forcën e shpirtit ja shtonte. Ky lajm i rënd, kur nëna dhe këtë e mori, mbahe fort në loke, se ti je një nën dëshmori. Nën shkreta lotët po i mban, po e përqafon ushtarin si birin e saj. Do të mbahem, tha nën lokja, do të mbahem o trim, vetëm më premtoni se do ta shoku fomën e birit tim, që një vit, tha nën lokja, e kam pasur në mërgim. Më lejoni t'ja shoh plagën ku e mori biri him. Më i nën dëshmori, dhe mbjen mirë ta di, mbau e fort nën loke, djali të la krenari. Pran ku fomës nëna u afrua, më linin e vinot vetëm mua. Por ushtarët çlirimtar, nënën po e mbajnë me fjalët e lavdis. Djali yt nën loke, ra në altarin e liris. Po bite mi, nëna s'do të çaj, vetëm një fjalë përshëndetse t'ja thot birit të saj. Bir, nëna gurit ja kërkova forcën, ai me plot